Edhe me shtë emisionit Familia Juni, na orë në fund të emisionit, Beni ka prëntu prej fillimit edhe mrapa kamerave edhe në emision që ka me ma përgatit një kafe në fund, se në kuzhinë tha nuk jam i mirë, në fakt nuk e di ka as kujkojnë në kuzhinë. Kafe tha di me bo, tha i kisha bo lindës dhe arë kafe, po s'po takohemi. Jo, është problem që mi bo Tha jo lindës, në jo, mi bo lindës, unë i kum thonë që do ditë bëj kafe. Po ajo në punë, Po, s'po veç shko mundesh. në punë për orës 11. Së unë e zakonisht qatë në qatë kodë që Që sot keme ma përgatit një kafe, që unë e kum bo edhe gati e gjizven. Ku e ki Për kafe? çka gjizven? Me ma qitë kafen. Çfarë po thon ti? Kafe turke. Jo, jo turke, jo, ti turke. As be. Por besu ti turke. Çfarë del Jo, unë tash dëgjo sa ndon dhe publikisht po pranoj që unë nuk di me çit kafe. As kafe, domethënë. Po unë turke nuk di. A del me pi? A me pi po, shumë mirë. Ka sa ditë i bën? Dejn shtatë copa. Shtatë copa. Kur ti qet? Zakonisht në restorane. Në restorane. Okej, okay, çfarë din problem? Këto merre, une, okay. une kom qërë... Bashkja të më pini po, kafe turke. Që kreti, ani i kum po gati, i kum po lindës gjima. Gati... Kreti, kreti, ta është lindës gjima kafe në kreti. E që kjo qarë, që kjo kafe, apo? Kofi, ja, e biberi kjo që. Pas të lina të zi. Ja, ndom, kjo është unë kohë, se të merë kohë shumë, apo den. Qërë shumë kafe ajo Po, e kafe ajo më shumë i mi, qërë ajo aparati, po, e kum vendos kapsullën, e kështu që ta shumë ta bëj një kafe shumë një të mirë. Për një sekunda? O, për një sekunda. Hajde, bëjnë më një kafe, se më mbijet një kafe. Po që, shkojmë ato. Bëjnë një kafe dhe ta si dënim që së më ke bëjnë kafe turke, kime më kënu. Ta si ta bëj kafen, bëjnë atë shpejtë të vabë. Që kafja, shumë e mirë bëjnë. Shumë arë. Fenomenal. Sa të kohë të ka dish me mësu ben me përgatit këtë kafe? Po, me punu me këta, ku majtë një kurs rrëdhë 2 muaj. Te linda, po? Po, te linda. Intenziv, a? Po, intenziv, do më thonë, gjithdo ditë lume. Në cilin nivel ki je tash? Tash jem nivellin e 5. E kem sumi? E kem su, të në mënaj. Sa ma e si, kohë? Si nga të Që sa ron, kafja shumë e mirë. A do më qitë shqer? Ja, nuk e qasë. A do më thonë shqer? Jo, zëzat jam shqer shqer. Okej, hajde, provo. Okej, s'po gudzaj vëllaj me provu. Qërë, është problem... Mos të keci me krem. Okej, okay, Ben, a mund është kështu si shpërblim prej faktit që sëm kej përgadit kafe që kom kërku dhe që kem përëntu prej fillimit, më aknu një kongë të Agjës Shaban, babes të antë. E, po tash, unë po taknoj pikrisht kongën, hitin e babës. Babës, okej. Okay. Maramani kafe. A mo, Agjës Shaban, ku dhe që jetë për shëndet shumë, pa shëndet? Edhe në antë për shëndet. Vesh me maru kafe s'pë dika. A ne, knoj tash, maramani kafe. Bile me knu për din. O, ma romani kafe, darga darga pi, tash me ka letra për me shku në shtri, ani shuj bre djale, qam kalzove ti, o, tash do t'vjen pran vera, qa do të voj pa ti, ani shuj bre djale, qam kalzove ti, o, tash do t'vjen pran vera, qa do të voj pa ti. Bravo, shumë e mirë kafja. A kafja konga? Jo, konga, po se po, është e Agjës Shaban, po s'ka diskutim që është kafja? Kafja e mirë. Do me thonë, e mirë, dhe i dikon. Uj ma shumë, po. Po uj pak ma shumë, po. Po bëjë shakon se kafja aparati delë të bandash, kështu që ja ke qëllu. Të gjë, ata jënë vjetë shumë inxiner dhe e kam bo ato, kështu që... Për për shikuz, një a 2-3 kapsula e shku në domë se ishti një mrapsht. Këtë mrapsht, këmë që se... Para se me qëllu. Por Lum Linda, do me thonë që ka pas mundësime të mësu të pak në këtë aparat, rrugës të mësën edhe me... Po, po, besoj që së shpejt e kom mësu edhe me gatu diqka. Ptana, më sara. Po, po. Okay. Edhe rastisht nëse mësuar me gatu, ma përpara se me qitë fli nuk kom mësu asë njerë. Pe hi qitë në fli? Po, po, se e du shumë si ushqim edhe kështu që tjetëre kur të vinin... Kera me hongre fli prej teje. Po, kera me hongre Të porosit nëse the që dhe po, me porosit. Po, të porosit i të kone edhe ta. E ben, pak ajgare në fund, po se jo, qërështë që thuhet që gjysa ajgare së është për një mërë, që bini për një mes dhe me ka tu, nuk është kënda ajgare. Unë e planoj, së rëzës të planoj shumë. Unë falin dhe rej shumë që e ka një sën qertë shumë, po, se ke mujtë me tentu me ka tu dhe qka, po jo. E me prish krejt. E me prish krejt, shumë që falin derit për krejt të kohen që nga kushtove dhe ty edhe lindës edhe për sinceritetin, sepse jo çdo herë dim të jemi perfekt në secilin fush. Po, sigurisht. Te e din muzikën mirë. Sigurisht, sigurisht. Salon të adhon jam shumë i privilegjum edhe shumë i knaqën që keni ardhë në shpinë tonë me bakit intervistë.
E të faleminderit nga zemra ty dhe gjithë shikues të Kanal 10, që i falenderoj nga zemra dhe këta djemt. Ma të mirë t'jam, s'ke po, ma të mirë e ma të zatë. Normal, ma të mirë, po, sigurisht. E të faleminderit shumë. Shumë. Faleminderit ty për kohën. Ndërkohë me që mos harroni, emisionin e gjeni në YouTube më njëherë sa po të përfundon, komplet të plot, nëse ju ka ikë ndonjë pjesë, nëse ju ka ikë pjesa e recetës të kafes për shembull, mundeni me marr në YouTube. Po mund të jetë privat ja tregoj. Mundeni po më shkruaj në Facebook ose Instagram, e ka recetën e gatshme dhe ja u dërgon. Mirëmbetje, takohemi javën tjetër.